Faleminderit, e nderuar kryetare! Të nderuar deputetë, Kam kënaqësinë që me gjithë pra shtyrjen që u bë, ta paraqes para jush Projektligjin për ndarje buxhetore për vitin 2026. Të gjithë e dimë që ky projektligj, sipas ligjit, parashihej që të miratohej dhe të dorëzohej në Kuvend më datën 31 tetor të vitit të kaluar, gjë që Qeveria aso kohe në detyrë e kishte bërë. Megjithatë, në mungesë të një Kuvendi funksional, por edhe në mungesë të konsensusit më pastaj, pas konstituimit të Kuvendit, ky projektligj nuk ishte proceduar dhe nuk ishte miratuar në mënyrë që të ishte në fuqi, pra para datës 1 janar, kur edhe fillon shfrytëzimi i këtij buxheti. Si rezultat i kësaj, ne kemi pasur zgjatjen buxhetore automatike, pra siç parashihet me LMFPP-në, që është për dy muajt e parë dhe më pastaj, siç e dini edhe ju, pra është miratuar edhe zgjatja për muajin mars. Sido që të jetë, këto zgjatje mjaftojnë vetëm për shpenzimet rrjedhëse. Sa u përket prokurimeve të reja, projekteve të reja, është e pamundur të iniciohen procedurat pa pasur zotimin e mjeteve. E nëse alokimi është i bërë vetëm për 3/12 e vitit, pra nuk mund të zotohet komplet viti, ta zëmë, për ndonjë projekt kapital apo për ndonjë prokurim tjetër sa u përket mallrave dhe shërbimeve për shërbime esenciale në rast se është nevoja. Prandaj, duke e parë këtë situatë, duke qenë të vetëdijshëm edhe për situatën emergjente, pra që na pret sa i përket lëvizjes tutje dhe zhbllokimit të buxhetit, qoftë për nivelin qendror apo edhe për atë komunal, ne i kemi propozuar si Ministri e Financave Qeverisë në mbledhjen e parë, pra si Qeveri e re, që të procedojmë projektligjin ashtu siç ka qenë, pra duke mos reflektuar domosdo tash për tash ndryshimet e nevojshme për të gjitha prioritetet, por edhe për strukturën e Qeverisë, por që këtë ta bëjmë në një rishikim të mëpastajmë. Ndërkaq, ky projektligj, pra është projektligji i cili është miratuar më 31 tetor të vitit të kaluar, ashtu siç e ka paraparë ligji. Pra, tabelat janë të ngjashme, e vetmja gjë që ndryshon ka të bëjë me pagën e 13-të, pra që është paraparë që jo në fund të vitit, por të bëhet në fillim të vitit. Ndërkaq, çështja tjetër që është paraparë ka të bëjë edhe me ndryshimin apo mundësinë e ndryshimit të tabelave në ligj sa u përket dikastereve në momentin kur Qeveria e miraton Rregulloren e Qeverisë dhe bëhet definimi apo përcaktimi i ndarjes së detyrave dhe fushëveprimit të secilit prej dikastereve apo ministrive. Dhe, kjo punë është lënë që të bëhet më pastaj, pra përmes nenit 11, paragrafi 5 konkretisht. Sa i përket buxhetit në fjalë, pra është një buxhet që kufiri i shpenzimit është përafërsisht 4 miliardë euro apo 3 miliardë e 967 milionë euro, ndërkaq këto shpenzime mund të ndahen apo ndahen, zbërthehen në kategori kësisoj: pra, paga dhe shtesa 980 milionë euro, mallra dhe shërbime 545 milionë euro, subvencione dhe transfere 1 miliard e 358 milionë euro, si dhe shpenzime kapitale 998,4 milionë euro apo 897 milionë euro të financuara nga granti apo buxheti i rregullt, si dhe 100 milionë euro të tjera të financuara nga klauzola e investimeve. Sa i përket burimit të financimeve, pra të hyrat buxhetore gjithsej janë 3,64 miliardë euro, nga të cilat të hyrat tatimore janë 3,26 miliardë euro, ndërkaq të hyrat jotatimore janë 357 milionë euro. Pjesa e mbetur, pra e deficitit, financohet apo është paraparë të financohet qoftë përmes huamarrjes apo mënyrave të tjera, siç janë grantet e përcaktuara nga donatorët dhe të ngjashme. Sa i përket këtij buxheti, pra përveç atyre inputeve që kanë dhënë secila prej organizatave buxhetore, është paraparë, pra siç e thashë, që edhe paga e 13-të të shtohet këtu. Është paraparë që përvoja e punës, pra që siç e dini, me Ligjin e pagave për 15 vitet e para është 0,25% për vit, të kthehet në 0,5% në vit, pra për të gjitha vitet, përfshirë edhe 15 vjetët e para. Gjithashtu, është paraparë edhe shtyrja e hyrjes në fuqi e normës progresive për tatimin në pronë, gjë për të cilën pra ka pasur diskutim. Plani ka qenë që vitin e kaluar kjo gjë të bëhej, pra të ndryshohej ligji në konsultim me komunat. Megjithatë, duke pasur parasysh, pra siç e dini që Kuvendi nuk ishte funksional, një gjë e tillë u pamundësua. Prandaj, po e shtyjmë edhe një herë, në mënyrë që këtë vit, pra të kemi reflektimin e një ligji të ri, ku bëhet bashkë në konsultim me komunat, marrë parasysh që të hyrat nga tatimi në pronë të gjitha, pra u shkojnë komunave. Gjithashtu është e paraparë edhe neni që mundëson pra riaranzhimin e tabelave buxhetore duke mos ndryshuar kufijtë, pra duke mos rritur kufijtë e shpenzimit. Pra, kufijtë mbesin ata që i miraton ky Kuvend, krejt çfarë bëhet është riaranzhimi i tabelave. Pra, kjo është pak a shumë ajo çfarë përmban Ligji për ndarje buxhetore apo Projektligji për ndarje buxhetore, i cili, siç e thashë edhe një herë, vjen si arsye e emergjencës në mënyrë që shteti, në mënyrë që komunat, organizatat buxhetore të kenë një buxhet dhe të mund të vazhdojnë me punën e tyre në rrjedhë normale, e ndërkohë pastaj ne si Qeveri e re, por duke pasur parasysh edhe komunat që kanë nevojë për një rishikim, do ta sjellim rishikimin sa më shpejt që është e mundur, potencialisht pra në muajin e ardhshëm, pasi që të ketë pasur reflektim edhe të dikastereve të Qeverisë. Por, edhe besoj komunat kanë nevojë që ta bëjnë një gjë të tillë, marrë parasysh ndryshimin e strukturës së asambleve komunale apo në disa raste edhe udhëheqjes komunale. Faleminderit!